Ultri stomatologu nuk të bë stomatolog. Kjo zonjë, e cila pretendon se është dentiste profesioniste, quhet Genta Elezi Shaholli, ka një klinikë stomatologjike në qytetin e Shijakut. Dhe me një fjali të vetme, sapo na vërtetoi se në qarkullim ka mjek dhe klinika stomatologjike jashtë urdhrit të stomatologut. Në realitet, përpara se ta takonim, u interesuam te ky institucion që përfaqëson mjekët stomatolog nga i gjithë vendi dhe përgjigja nuk linte vend për dyshime. Zonja Gentiana Elezi Shaholli nuk rezulton të jetë licencuar si stomatologe pranë urdhrit të stomatologut të Shqipërisë, thuhet në përgjigjen që na erdhi me shkrim. Pra shkurt e qartë, një dentiste e palishme. Pasojat e secilës i ka vuajtur kjo 23 vjeçare nga Shijaku. Kisha një problem domethënë ndjeshmëri tek pjesa e dhëmbëve, dova të bëja vizitën, edhe më tha që ke urgjente për të vendosur 2 implantet, edhe që të bësh urgjent maskerina për drejtimin e dhëmbëve, pasi dhëmbët janë shtrëmbruar dhe rrezikon paralizë faciale. Një pafundësi problemesh që e kanë alarmuar terren, e cila është bindur se duhet ndërhyrë urgjent për të sistemuar dhëmbët. Vendosa që do vazhdojmë punimin, kërkoj paradhënien, sepse tha i duhen lekët laboratorit për materialin. Diçka jo aq e zakonshme për klinika dentare, por që për vajzën nuk ka krijuar asnjë problem. Për më tepër që kishte referenca tepër të besueshme. Ti si u njohe me këtë? Rana e mamës, edhe mami time kishin sugjeruar dikush tjetër. Dhe me që në mes ishte mami, dentistja tregohet tepër bujare. Ta do mundohem të bëj ndonjë ulje nga që ka ardhe dhe mami, nuk do të marr parasysh punën time, po thjesht materiali kushton ne shkojnë të gjitha tek 1,5 milion. Një ofertë unduese për një studente e cila e sheh si një rast për të mos u humbur. Ndaj vajza bën pagesën dhe doktoresha nis me një herë punën. Vendos implantin e parë, ishte duhet kalonte 4-5 muaj që të vendosej pastaj dhëmballa. Punimet nuk është se më pëlqyen shumë, nuk është se isha kënaqur, por duke marr parasysh, nuk është se merja vesh shumë nga procedurat e stomatologëve. Vazhdova me procedurat kur erdhi maskerinat pas një kohe shumë të gjatë, gati 1 muaj në pritje dhe thash sapo të jem gati do vi që të vendos. Por me vendosjen e maskerinave nisin dhe shqetësimet e para. Pjesa e poshtëmeve nuk ishte punuar mirë pasi nuk arria ta hiqja. Nuk ishin se duhet hiqja në momentin që do hash ushqim ose do lash dhëmbët. Që këtu nervozisëm, macarin dhe gjitha, edhe më tha që do i bëjmë pak më të buta që sa të mësohet pjesa dhëmbëve. Numri 2, supozoj, po i marr me numra, ishte thjesht diçka plastik si plastelin. Nuk është se shërbente për të bërë një punë, po mendoj që ishte sa për të kaluar radhën. Pacientët vazhdojnë të shtojnë dyshimet ndaj profesionalizmit të kësaj zonje, e cila ka marrë atributet e stomatologes. Pas prap një periudhe të zgjatur kohore, vendosëm numrin e 3, po vinin fikse, nuk futeshin, edhe i modifikoi, po i vendosë me zore dhe nuk rinin prap, edhe i bëri me ngjitës. Estetikisht ishin diçka që nuk pranoi fare. Thjesht i dërgova një mesazh që shiko, më dolën direkt, nuk bën, thjesht do vi do flasim të hënën edhe do shohim se si do vazhdojmë. Edhe i thash thjesht që shiko, ta kam dhënë paradhënien, po mua nuk më pëlqen, se si po punojmë bashkë. Pseudodentistja kërkon ta qetësoj pacientën dhe ta bindë se gjithçka do të rregullohet, por kjo e fundit duket e vendosur për t'u tërhequr nga ky eksperiment që po bëhej me gojën e saj. Jo, po shiko, ti bëjmë si duash ti kështu, jo, thash nuk vazhdojmë, nuk më pëlqen si punë, nuk dua të vazhdoj, dua lekët e mia mbrapa. Eram për pjesën dakord që nuk vazhdonin punime, për pjesën e pagesës sa flas me mami kur viti marr. Kaloi një javë, foli mami, tha, kam bërë operim, nuk mund të jem aty në punë, sapo të rikthehem, do ju njoftoj. Por edhe pas operacionit, që supozohet të kishte bërë, zonja duket se nuk e prish as pak Terezin, pavarësisht se ditët kalojnë. Vjen pas 1 javë, 2 javësh kontakti dytë prap që shiko, çfarë do bëjmë? Nesër do vini ti merrni, po do ju marrë në telefon. Këtë nesërmen nuk merr në telefon gjatë ditës, pasi mami më del nga puna. Shkon diku nga ora 4, ishte gjende në klinikë dhe i thotë që shiko kam ardhur për të marrë lekët se më the nesër. Edhe thotë po shiko zonjë, thash do ju merrja vetë në telefon, nuk kam pas mundësi, nuk i kam këtu, ja se do i rregulloj tani. Këtu duhet të sqarojmë se vajza nuk po kërkon asgjë më shumë se sa lekët e saj, asnjë kosto për dëmin e shkaktuar, edhe pse do të ishte gjëja më logjike. Edhe mora në telefon po ditë vetë. Shikoj thash unë po e zvarrit shumë, ndërkohë që ram dakord, edhe nuk më the që jo s'do t'i jap, mi the do t'i jap, jo për kokë fëmijëve kam qenë smurs, kam pas mundësi, brenda javës do i kesh, ta siguroj unë. Dhe pas një javë i njëjti avaz. Shikoj jam në spital, kam pasur hemoragji, nuk jam taksirat, do kaloni nesër që të likuidohemi. E kam përshtypjen se po gënjen. Kishte diçka që nuk shkonte. Jo, është e sigurt, nesër do i kesh. Kuptohet që edhe nesër mja kaloi, ndaj vajza humbe totalisht durimin, duke marrë një hap ligjor. A ditë ju drejtova direkt policisë, edhe dhash edhe deklaratën, kontaktuan edhe këtë
dentisten edhe kjo prap vazhdonte me skemën jam në spital, solli burrin e vet aty, bashkëshortit thjesht solli fatura që ajo kishte bërë atë ditë në mëngjes, thjesht mora pjesën që asaj i mbetej tepër, likuidimi që e bëri mam. Në fakt, kjo metodë pune e ndjekur nga zonja Genta nuk është e panjohur, pasi në vitin 2023, në një lajm të publikuar, flitet për një rast mashtrimi, e cila është hetuar nga Prokuroria e Tiranës pas denoncimit të dënimit të dhënë nga Gjykata e Korçës. Premtonte buzëqeshjen më të bukur me dhëm zirkoni. Ofronte shansin për të paguar me këste dhe me zbritje çmimi për çdo shërbim dentar. Por shumë nga klientët që zgjodhen të dyshuarën Gentiana Elezi u përballën me një makt të vërtet. Disave u ranë dhëmbët dhe të tjerë paguan shtrenjtë por nuk morën shërbim. Çështja është hetuar nga Prokuroria e Tiranës që mbylli hetimet ndaj stomatologës së dyshuar dhe e dorëzoi të pandehur në akuzën e mashtrimit të përsëritur. Por me sa dukej nuk ishte e thënë që gjithçka të ndalej 2 vitet e shkuara, sepse ushtrimi i profesionit të dentistes nga ky person i pa autorizuar do të vazhdonte, madje duke shkaktuar probleme serioze tek pacientët. Punimi është skandaloz, nuk gjendet mirë, ka dhimbje, gjakosje. Për të kuptuar më mirë se si procedon kjo zonjë, vendosim të provojmë vetë nëpërmjet një bashkëpunëtores tonë e cila hiqet si paciente. Si na falni për vonesën, po më zishin të gjetë atë që bërim grafin. Duhet pranuar që zonja është tepër komunikueshme dhe e kujdesshme me pacienten e re, të cilës një lloj si profesionistët e fushës, më pari ka kërkuar të kryejë një grafi të dhëmbëve. Se vetëm do të shikoja, sepse nuk kisha as vegla domon, do të thjesht një vizitë. Apo? Kishe nevojë për 2 gjëra. Njëra është implant, njëra është mbushje e kockës të nofullës. implant ndoshta do të ishte më korrekte? Shikoj problemin e kockës këtu. Të kjo, hapësira këtu bosh, pa kockë, ta futë shkunjën del nga ana tjetër, pa kockë. Shiko, kocka të ishte këtu. Problemi është që ka paradontoz, nuk e di të ka gjatë ty, apo mamit vet. Por cili është zgjidhja e këtij problemi të aktorës sonë? Rast bëhet mbushje kocke, po bëhet me kirurgji. Do të hapet pjesa e mishave, bëhet mbushje kockës qepët. Gati gjithë goja, ti themi 80% e gojës i duhet bërë mbushje. Sa zgjat kjo kirurgjia? Duhet bë. Po ta lesh do të vishen më shumë dhëmbra. Një pafundësi problemesh dhe nevojë e disa ndërhyrjeve kirurgjikale për një vajzë të re vetëm 22 vjeçare. Kjo që na alarmoi edhe ne, ndaj vendosëm një herë ta dërgojmë aktoren ton në 2 klinika të specializuara në Tiranë. Po, në rrezikshmëri. Nuk kemi një gjendje alarmante. Pjesa këtu nuk është për operacion, operacion kockon. E kuptoj se çfarë ka dashur të thotë ajo, por nuk është e nevojshme. Hapet? Me një operacion mund ta rregulloj. Jo, s'ka asnjë problem. Po futi frikën se më tha që te këto pjesat që i kam kështu. Po, duhet me imbush me një operacion. Tani, le të kthehemi edhe një herë te pseudodentistja e Shijakut, e cila me sa duket bën një punë jo vetëm jashtë kapaciteteve të saj, por madje shpik anomali të dhëmbëve të pacientëve. Unë kam frikë edhe duhet di a jam duart sigurt. Dëgjoj, problemi është unë këtë nuk ta marr dot përsipër te pjesa e kockës, sepse nuk i kam kushtet këtu për të bërë këtë pjesë pune. Në përpara ke bë, apo Jo, kushtet janë në klinikë, po nuk jam unë i gjendje shëndetësore. Një herë janë kushtet, një herë nuk janë kushtet. Cila është e vërteta e dentistes son të kualifikuar? Ne ke bërë këtë kirurgjin, këtë të kockave. Okej, nuk kam bërë, po ta sugjeroj. Dhe sugjerimi për ku mund të jetë, përveç se në klinikën e saj, por me një tjetër mjek ama. Do të lëm orar për të punuar doktoresha tjetër. Ta lëm për nga premtja? Me mjekën tjetër si çram dakord, apo ndryshua mendje. Unë do të ta bëj, po do ta bëj avash me seansë. Nuk do ndjesh as dhimbje, as gjë, as qysh. Mirë? Okej, jam në duart sigurta. 1000%. Me 1000% siguri, ditën e premte nisemi sërish drejt Shijakut. Me të hyrë në klinik, baba i pacientes ka një propozim interesant. Ndërsa dentistja po shqyrton kërkesën e babait për t'i bërë vajzës 22 vjeçare dhëmbët sipas modelit të propozuar prej tij, në derë papritur shfaqet një mike e paftuar. Denoncuesja jon. Në fakt, dhëmbët
Shokët e mamit janë skandali më i vogël në këtë histori abuzimi, e cila nis nga mospasja e licencës e vijon me metodet as pak profesionale të kësaj zonje. Luela nga emisioni Piranja. A është kjo një punë e lishme kjo që bën ju? Pse mos i të lishme? Keni ju një licencë? Po normal. Do ma tregoni pak? Po ja u tregoj, s'është problem. Në të gjitha klinikat stomatologjike, licenca, diploma, NIPT janë të ekspozuara për pacientët, por jo në rastin e kësaj zonje. Ju rezultoni për regjistruar në urdhrin e stomatologut. Unë jam e regjistruar në urdhrin e stomatologut. Është po gënjejon? Po jo, më nuk është më për gënjeshtra. Zonjë. A punohet në këtë kushte? E dini që rrezikoni jetë pacientësh? Po pse rrezikoj jetë pacientësh se këta Nuk jeni regjistruar në urdhrin e stomatologut. Jemi të bindur që zonja Genta e kupton shumë mirë këtë që sapo i tham, është e drejta e saj të mendojë në atë formë, por jo të ushtroj profesionin jashtë kushteve të duhura. Bëjmë një verifikim bashkë? Po more. E dini që rrezikoni jetë pacientësh duke punuar në këtë formë? Nuk rrezikoj as edhe një gjë sepse unë kam mbaruar stomatologjin. Çfarë viti keni mbaruar? Në 2009. Në 2009? Po. Ne jemi 2025. Po. Ju jeni pa licencë, nuk figuroni e regjistruar në urdhrin e stomatologut. Si e ushtroni ju këtë profesion? Urdhëra verifikimi që ne kemi bërë Genta, Te pjesa e Elbasanit apo te pjesa e Tiranës e keni te bërë? urdhri i stomatologut gjithë Shqipërisë, Genta, Po. Lezi, Jo, si janë me mbiemër Lezi. Shaholli, Sheholli. po. Genta, Po. Lezi, nuk figuron. Ja pra ja, do t'i verifikoj mirë. Meqense ju thoni që jeni regjistruar në urdhër, ama tregoni dot licencën? Po me absolutisht, pse mos të tregoj? A keni këtu? Po me pse mos. Unë gjithmonë kam qenë me licencë, nuk kam qenë në mënyrë të jashtëligjshme. E tani fakti që ju sfiguroni e regjistruar në urdhrin e stomatologut, si e shpjegoni? O e dashur, urdhri i stomatologut dhe një gjatë, mjek nuk të bën urdhri stomatologut, po mjek të bën shkolla një e para. Në vitet që kemi mbaruar ne, nuk ka qenë fare problem, se si vitet që janë tani këta që bën 100 provime, në vitet çon një letrë, diplomën. Jo po ta shpjegoj që ta di. Ashtu, dhe e dyta nuk është problem për të varur pak të licencën. Problemi është se do bëhesh një kënd këtu dhe prandaj nuk u lanë diplomat e licenci. S'ka hapësirë more. O gocë, në regjistruar të urdhri kam qenë, normalisht duhet të jetë, vetëm po ka kaluar afati, rinovohet, e rifreskon, pa jo, nuk është se ty të moqi të drejtën mua të qenit stomatolog. Të drejtën e stomatologut nuk pa heq mua prezenca e urdhrit stomatologut, vajta ja çova, e rifreskova urdhrin e stomatologut dhe nuk është se ndryshovi ndonjë gjë. Doni që po bëni qesharake me Jo, nuk po të bëjmë qesharake, po sqaroj që mjek nuk të bën urdhri stomatologut, mjek të bën shkolla. Një individ, pavarësisht shkollimit që ka, nuk mund të ushtrojë profesionin e mjekut stomatolog nëse nuk ka licencë dhe nuk është antar i urdhrit të stomatologut. Kjo është e vërteta, dhe çdo diskutim tjetër nga kjo zonjë është tentativë për të shmangur përgjegjësitë. Për më tepër që rastet me pacientë të pakënaqur janë të përsëritura. Tjetë zonja si është bërë, sepse zonja ka bërë dhe kallëzim, po të them në polici, zonja i është nisur një punë për maskarinat, nuk ka dashur ta vazhdoj, lekët janë kthyer mbrapsht, dhe unë i thash do mbaj koston e nënës tënde se ishte e drejtë, nëna i saj dhëmbët i ka në rregull, i është mirë. Ka në rregull? Në rregull. Ka në rregull me dhimbje, gjakosje dhe lëvizje? Nuk ka dhimbje, gjakosje, kur kërkojnë lekët të thuhen dhimbjet edhe gjakosjet. Jo, zonja të ka thënë që ka dhimbje dhe gjakosje. Jo, zonja nuk më ka thënë absolutisht asnjë gjë të tillë, ka qenë në rregull. Pastaj zonja nuk i kam shkaktuar ndonjë gjë e para. Dhe dyta. A ishit ju ajo që u zhdukët deri nuk u zhduk në denoncimit që unë nuk jam zhdukur, nuk kam qenë në spital. Ajo është fakt, kam qenë në spital. Për te palishmërisë në ushtrimin e profesionit, kjo zonjë kryen edhe evazion fiskal, pasi qoftë denoncueses, qoftë nënës së saj, nuk i ka dhënë asnjëherë një faturë të rregullt tatimore. Në fakt, nuk është tamam kështu, sepse një deklarim sado minimal në shtet duhet bërë. Tu fatura lexon 12.000 lekë vjetra. 12.000 lekë vjetra keni deklaruar. 1 milion Jo, është 12.000 lekë të vjetra. Tani, jemi okay? Dalë fakt. O ti gota. 12.000 lekë të vjetra. Jo, është tjetër personi kjo, të lutem. Mbaj, kjo është punim që më agjenci që atë që ka filmuar dia. Edhe ajo 15.000 lekë të vjetra. Jo, është kjo. 15.000 lekë të vjetra. Ajo ishte bërë një gabim. Aparat transparent. Po pra kjo është aparati. Ajo ishte bërë një gabim, pa dashje ka bërë goca një gabim në shtypje.
Në shtypje po u riparuan të tërë faturat. Duke kryer një sër shkeljesh, një sër veprash penale, evazion fiskal, mashtrim. Jo, nuk është puna se paguam të gjitha faturat paguhen. E pa regjistruar në urdhje, e pa licencë jeni, faturën lëshoni. Unë shpresoj shumë të merrni masa për të sepse Unë e marr masën, nuk është problem, vetë aty ja bëra rinovimin e urdhës së stomatologit, s'është problem. Jeni duke marrë jetë njerëz. Unë e bëj rinovimin, s'ka absolutisht, po të tërë pjesa teknike tjetër është brenda, licenca, pagesa, siguracionet janë të tëra brenda. Për rinovim që nuk dilni regjistruar, licenca. Pasi kemi mbyllur këtë diskutim me pseudodentisten, drejtohemi në komisariatin e policisë së Shijakut për të depozituar kallëzim ndaj kësaj të fundit. Dhe reagimi i këtij institucioni ishte i menjëhershëm. Specialistët për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi penal për shtetasen Genta Elezi, 41 vjeçe, banuese në Shijak, pasi u konstatua se ushtron profesionin e stomatologes, pa qenë regjistruar te urdhri i stomatologut të Shqipërisë, siç parashikon ligji i fushës. Gjithashtu në bashkëpunim me Inspektoratin Shtetëror Shëndetësor u bllokua klinika private ku ajo shtetase ushtronte profesionin. Paralel me këtë, vendosim në dijenin dhe institucionin përgjegjës, Inspektoratin Shtetëror Shëndetësor, ku nga kontrolli i tyre rezulton se Genta Elezi Shaholli nuk e disponon lejen e ushtrimit të profesionit, sa kaq, në mungesë është konstatuar edhe akt miratimi higjieno-sanitar, libreza shëndetësore dhe raporti mjeko-ligjor, raporti i analizës së ujit, mungesë të certifikatës së dezinfektimit dhe kontratë e menaxhimit për mbetjet spitalore. Se çfarë ka patur të rregull në këtë klinik, vetëm mendja e zonjës Genta mund ta di. Sidoqoftë, rëndësi ka që institucionet reaguan menjëherë. Në të tilla kushte, u vendos masa administrative, vendimi ndërmjetëm në marrjen e masës urgjente, pezullimi i aktivitetit në një afat 30 ditor deri në pajisjen e dokumentacionit ligjor.